Të nderuar kolegë, nderuar zonja kryetare. Tani raporti i komisionit për administratën publike sigurisht që ka mbrënda të gjitha ato elemente të e një raporti vjetor për mirësimit të aktiviteteve që janë bërë. Gjithsesi për mua është një raport i natyrës formale. Jo se duhet jetë, por që për ta kthyer Komisioni i Administratës Publike aty ku duhet jetë, duhet një përqasje tjetër, një lloj aproçi krejt tjetër për rolin dhe funksionin që ka komisioni. Ne sot kemi një administratë publike që të gjithë e dinë ku defekton. Njëherë defekton shpeshherë ke shkalla e ulët e profesionalizmit. E dyta defekton në etikën e vetë për shumë gjëra. Gjithsesi këto janë pranueshme dhe të kapërcyeshme për një vend vogël dhe të ri si Shqipëria. Problemi është që administrata publike defekton në hallin më të madh që ka. Defekton në korrupsion. Një pjesë e administratës publike sigurisht që është e korruptuar. Edhe ju e dini dhe unë po mundohem të përmend të disa nga motivet që e kanë pru këtu administratën publike. Duke dalë pak edhe nga jo fryma partijake e një krau caktum. Ne kemi filluar reformimin si mbas shtetit, rregullave të reja të shtetit të së drejtës, së ekonomisë, së tregut, në vitin 91-92 të administratës publike. Një punë shumë e zorshme, po thuj se e pa mundur në një vënd që vinde nga një administrat tjetër. Mirë po kishte një avantaj, në atë kohë po e bëj pak histori se ja vlen kjo punë. Kishte një avantaj që ishte kjo, në punë si i shtetit kishte ardhë nga shteti, nga i shteti që ishte atje i keq socialist, po ishte në punës, edhe hyri në i shtet demokratë. Edhe sigurisht i hierarkia e profesionalizmit e disa vlerave tjera ishin të trashigume dhe ishin plotësisht të vlefshme për t'i qëndru asaj periude dhe në fakt nuk është se qëndroj keq. Qëfar ka ndodhë? Bas 96-ës, 97-ës. Pjesa e Partisë Socialiste që ishte, kishe dalë në biznes privat, kur erdhi dhe u këthy në pushtet Partia Socialiste u bën njëkohësisht administrator. Do me thënë, drejtorët e mëdhej të shtetit u bën aktivistët e mëdhej të partisë dhe biznesmenët që ishin investu në i sektor privat. Dhe u kriju një traditë e keqe. Një njeri që fiton 100.000 dolar në vit nuk mund vitet punon të për 5.000 dolar ke zyrat e shtetit. Kuptohesh haptazi që kjo kishe mbrënda elemente korrupsionit. Dhe kjo lloj zigzaku, ky riqarkullim vetvete i administratës publike, funksion të politikës dhe të intereseve ka vazhduar pasaj. Në 2005-ën erdhën disa zotëri të tjerë, të cilët ke partia e vetë, edhe ato në 8 vjet të pavarësisë dhe të hallit që kishte dolën dhe ato privat. Dhe kur u rikthyen me idenë që mund bësh edhe privatin edhe drejtorin e madh në shtet. Dhe vazhdoi ky cikël. E njëjta gjë ka ndodhur në vitin 2013 dhe po komisioni i cili prodhon goxha statistika, po i thebon po të prodhoj një statistikë, mi marrë 100 drejtor të mbëllet administratës publike, në qofë se nuk dalin 60-70 që janë njëkosisht dhe biznesmen. Ky është një nga defektet e mbëllet të kësajt administrate. Unë nuk po them që s'ka biznesmenës duhet jenë larkë vit jetës publike. Letë meren me jetën politike, ja ku është parlamenti. Letë të zgjidhen nga populli, se është drejta zgjidhme. Po kur ti shkon ma emron, drejtor ku e dion të telekomit, një që ka i kompani e telekofonie për vete, drejtor të portit, njëri që është pronara njësh, sigurisht që kjo së është ma administrat publike. Edhe nga kjo defekton, nga ky rrëth rëtullimi për qark i interesave, partijaket lidhura shumë gusht me interesat e biznesit. Të thash, na prodhojnë një statistikë se ku janë të gjithë drejtorët. Si që shikoni, ato që përfundojnë na përgjigjera, pse përfundojnë? Përfundojnë se për te i zyrës, firmës, së shtetit, për tendra, kanë njëkohësisht kompanijë e veta.
si ka i, ka kunati, ka gruja, i ka familjarët e vetë. Dhe kjo loj, të thash, të loja kaparusësh të shërbimit publik, që duhet i përgjigjen, atje, unë gjykoj që ky komision, ky parlament, kjo politik, kjo qeveri, dhe e që të vi mas kësajt, ka për detyrë t'i largoj, t'i kontrolloj, t'i mbajnë nën kontrol. Ndryshe të gjitha këto fjalët, raportet do të mbeten shumë të bukura, me raportin e OSBE-së, të gjithë organizatave ndërkombëtare, të cilat sigurisht nuk mund mbrinë deri ke këto detaje që mbrim në Shqipëri dhe që e dim se ky është një fshat i vogël. Shqipëria në këtë lloj raporti, nuk mund ta kuptojmë pse administrata shqiptare akoma nuk është lançuar në rolin e vet që duhet ketë sot në shoqërinë shqiptare, që ta thash si tha dhe zonja Milva. Duhet jetë instrumenti kryesor për administrimin e ideve të reja, legjislacionit të ri, natyrës së re të investimeve, natyrës së ri të kooperimit me ndërkombëtarët. Edhe ne, pse administrata është instrumenti, është burokracia plus teknokracinë e shtetit. Shteti këtë ka për instrument për të zbatuar atë që politikisht vendosë të ligjërisht, që nga ana ekzekutive dilë nga këshilli i ministrave, por atje ke populli poshtë do përcillet në përmjet administratës publike. Ky është gjykimi im, ta thash ku defekton, defektin bazë, se pas nuk po merrem fare pasaj jo kualifikimi, jo s'kualifikimi, këto po. Tani unë them, roli sot, gjithsesi unë nuk jam nga ato pesimistët që mendoj që nuk mund përmirësohet aktualiteti. Njërë sot, roli kryesor që kanë zotrit që merren me këtë punë, është të ruajmë burimet njerëzore. Si që shikoni, Shqipëria nuk paska dhe shumë, për ditë higin dhe higin pjesa më e mirë. Dhe sigurisht që në administratë publike do përfundojnë ato pasaj, aktivistë e partisë, që nuk bëjmë për këtë punë. Ruajtja, do më thënë, thelbi i të gjithë kësaj strukture do tjetë ruajtja e burime njërzore, pavarësisht bindjeve partijake. Kjo është një rezervë që edhe shteti i vjetër i socializmit edhe Enver Hoxha, një inxhinier, një drejtor të zotit, një doktor respektante, mbante, atje, në punë. Kjo është. Dhe unë do rështoj një 4-5 pika si e gjykoj unë. Një është depolitizimi definitiv i administratës. Dhe kush do të më thotë që administrata është depolitizume, sot thotë një gënjeshtër pak. Edhe besoj që e dinim të gjithë nga të dyja palët që sështë e depolitizume. Si që a përmënda që ka 34 vjetë që është mbrënda sistemit politik. Kjo është lufta më e madhe që të bëhet. Sa do të depolitizohet e gjitha? Jo. Ajë sa është mundur mbrënda një sistemi si Shqipëria. E para, depolitizimi. E dyta, kualifikimi. Nuk mund të përballojë detyrat e reja njerëz në punës nivelit ullët. Që s'kan asë kualifikim dhe mjaftuqëm, asë dëshirëm për të punu në administratë publike. Punojnë aty sepse e konsiderojnë ose një fole ato një flenjë gjumë, ose një vënd ku mund të përfitojsh diçka ato që janë korruptu. E dyta, kualifikimi. E treta, pagesa. Administrata duhet i nështërojt një pagese të drejtë, e cila të ruaj piramid në vetë. Kush ka më shumë vlera, dhe hypi më nësipër. Kush hypi më nësipër, dhe paguhet më mirë. Edhe mund nuk më tremë kjo, janë prej atyre që kanë pretendu gjithnjë që të rritën rogat, se këto janë në punësit e shtetit. Edhe në qofë se ne pretendojmë që ka njerës këtu nga për Shqipëri që e myllin mujnë me mira erë, sigurisht edhe i në punë si shtetit që ka për detyrë që të rrujë paret e shtetit, do t'i japim sa para. Ndryshe s'ka si erë, dhe shkoj t'i vjedhë dhe ajkë. Pages, pra, pages dhe një piramide drejtë. E katër është kontroli. Këto njerës dhe i kontrolojt i kushë. Apo dhe jenë thjesht kontrol në partisë. Institucionet e specializume që kam për detyrë të kontrollojnë administratën, duke fillu nga ministrit dhe duke përfunduke ky enti që po kemi sot, tu për raport, duhet bëjmë punë vetë. Një administrat do pagu mirë, po do kontrollu edhe mirë që të bëjmë. E pesta që është prapë, po i rikëthemi, është garancia, është siguria për karjerën. Qofë se një në punë, se din që po vinë zgjedhjet, dhe mas 6 muajve, nuk do jetë ma aty, t'jeni sigur që puna parë që i shkondërmën, është fitojtë sa para për kalemajt e vetë.
Kështu që garancia që ti do vazhdosh linjën e karrierës, pavarësisht se kush do t'i fitojë zgjedhjet, është në fund fundit investimi që bën një shtet që mendon që është afatgjat për në punësit e vet. Kush mendon që të mbarojnë punë, se po vinë zgjedhjet, mbaroj edhe punë të shtëpisë vet, se mund të ketë me vila pa mbaru, sigurisht që s'bëjnë më për këtë administratë. Këto që po themi unë nuk ka kur gjë të re, se besoj që i dim gjithë. Por e mira është ta shfrytëzojmë këtë ditë që po folet për administratën publike, për të përmirësuar diçka sa do të vogël këtë fushë. Faleminderit. Faleminderit, faleminderit zoti Shehi. Fjalën e ka zonja Ilda Dhori. 6 minuta.